përsëri bisedën dhe analizën bashkë për protestën deri në këto momente. Pra, duket i njëjti skenar me ato të javëve të kaluara. Shikon diçka ndryshe? Më jep komentin. Shiko, është shumë e rëndësishme që publiku të kuptojë diçka esenciale në lidhjet me protestën. Kam dëgjuar shumë analiza të cilat thonë pse mos digjet Tirana, pse mos bllokohen rrugët e Tiranës, njësoj si ç'ndodh në Athinë, njësoj si ç'ndodh në Paris, njësoj si ç'ndodh në Berlin, njësoj si ç'ndodh në Bruxelles. Duhet t'ja sqarojmë një herë mirë çdo qytetar. Në rrugët e Athinës, Berlinit apo Paris, në flakët apo bombat Molotov, nuk janë deputetët me makinat e tyre që bllokojnë rrugë. Janë fermerët me traktor, janë shoqatat, janë lëvizjet jashtë parlamentarë. Në asnjë vend të Europës nuk janë deputetët ata të cilët zhvillojnë lëvizjet radikale në rrugë. Nuk janë deputetët të cilët mënyrën dhe rrugën parlamentare për të shpalosur platformat politike. E para, e dyta, qartazi, kemi të bëjmë me një kaos e cila është e pa objektiv. Askush nuk e di sot për çfarë kërkojnë. Pra, kush është objektivi kryesor që ata kanë dalë? E treta, si mundet njerëz kaq të varë, njerëz të papunë, njerëz të kaq të mirë, domethënë, të keq përdoren çdo ditë për të protestuar në rrugën e Berishave, Berisha, thrasin. Pra, këta nuk kanë dalë as për emrin e atij të ndjerit 14 vjeçar që u vra, nuk kanë dalë as për pagat e pensionistëve. Pra, me 20 autobuza, nga fshatrat, këta kërkojnë të bllokojnë kryeqytetin. Me 20 militant, me 20 autobuza me militant, sepse numrin total nuk i kalon 3000. Po e marë në rastin më të mirë janë 3000. Pra, nga 1000 në çdo kryqëzim. Pra, me 3000 veta, ti nuk përfaqëson dot popullin, sepse i bie që ti je në vizë anarkiste dhe në fund kjo përkthehet jo në dashuri dhe mbështetje, por në urrëtie. Kjo redukton votat e opozitës, ha? Në thel, këta po mbledhin më pak njerëz se partitë e reja. Po ti vësh re lëvizjet e reja, partitë e reja mbledhin më shumë se këta. Këta kanë deputetët, kanë strukturat, kanë familjet e tyre kaq. Askush pra nuk shkon të mbështesi nga Tirana. Më të tregoni sa është numri i qytetarëve të Tiranës. Si mundet kërkosh të rrëzosh regjimin e Tiranës kur ti nuk ke 500 tironca në protest? Këtu filozofia e gjithë kësaj analize është që kemi të bëjmë me një teatr, me një skenar. Këta e polarizojnë në prag të zgjedhjeve, që të thonë, ne jemi opozita, kjo është qeveria, s'kemi alternativa tjera. Por t'i hequr mundësinë qytetarëve. Dgjoj, nuk është e keqja pse protestohet Tirana. E keqja është pse këta dështojnë me protesta. Nuk është e keqja pse kërkohet rrëzimi e Tiranës. Problemi është se këta e forcojnë e Tiranën me protesta të vogla. Nuk është e keqja që protestohet kundër qeverisë. Është duke djegur kauzat dhe duke nxjerr 2000 veta, ti e forcon qeverinë, nuk e rrëzon qeverinë. Pra, what is happened, çfarë do ndodhi ditën e nesërme? Çfarë është e nesërme? Nesërme është një qeveri më e fortë. Pse? Sa ata do tallen, ma ata do thonë me këta 2000 veta do na rrëzoni. Pra, gjithë analiza është jo. Do kos faju, ndjes të ndërpres pak, kemi dhe pamjet me dron. Mund të diskutojmë pak me qenë se janë aktuale. Po na vinë në këto momente drejt për drejt nga bashkia e kryeqytetit, atje ku do jetë edhe epiqendra. Policia i ka shtyr protestuesit pak metra më poshtë te Ministria e Energjisë dhe Infrastrukturës, pra aty po mlidhen protestuesit. Këto janë edhe shifrat dhe ajo që shikoni, numri i pjesëmarrësve në këtë protestë që me sa duket u shpërngul një pjesë e madhe protestuesve nga Sheshi Wilson dhe kanë shkuar tek bashkia e kryeqytetit. Spahiu, shifrat duke se flasin vet, pamjet flasin vet. Shiko, tani, ja ku janë shifrat, ja t'i bëjmë një analizë. Në qofë se Erjon Velia nxjerr punojnësit e bashkisë, pra
nëse dalin punonjësit e bashkisë përballë protestuesve, kush është numri më i madh? Pra si mundet një parti opozitare, e cila ka qenë 20 vite në pushtet, që ka qenë partia më e madhe me 1.200.000 veta, të katandiset me 200 veta protest para bashkisë. S'po themi 200, ka ndonjë që thotë më shumë, bëja 500. Si ka mundësi 500 protestues në kauzën më të fort kur ti je në ditën më të vështirë, në çështja shtrohet. E para punës e gjithë mesazhi është që këta nuk kërkojnë përzimin e Edi Rama. Duket qartazi që këta kanë një objektiv tjetër. Këta kanë objektivin për të mos erëzuar Edi Ramën. Pra në tërsinë e vet, qëllimi i protestës është diçka tjetër. Duke mos protestuar përballë zyrës së Edi Ramës, këta shkojnë te Zogullzi, këta shkojnë te Rion Velia, këta shkojnë te Sheshi Wilson, këta shkojnë në autostradë. Pra vetëm kundër qeverisë nuk janë duke protestuar. Se di, a dëgjohem mirë, Tutër? Po, të dëgjojmë.